Në orët e parë të mëngjesit të sotëm, shtabi i emergjencave civile i ka shpallur dy komunat fushore të Nënshkodrës, ato të Dajqit dhe të anës së Malit, si zonat të evakuimit, duke angazhuar forcat të shumta të policisë dhe të ushtrisë për largimin e popullatës së rrezikuar. Shtabi i emergjencave njoftoi për më shumë se 250 familje të larguara nga zonat e rrezikuara, por në terren ky numër duket më i vogël me gjithë rrezikshmërinë e lartë në zonat e përmbytura në Dajqë dhe në anën të Malit. Sidoqoftë, forcat e ushtrisë dhe të policisë kanë marrë detyrën e gatishmërisë për largimin e banorëve nga zona. Situata e evakuimit është në shifra minimale, me sa duket njerëzit akoma nuk janë kushtet për atë që duhet bëjnë, që duhet evakuohen. Në interes tyre për shtuar jetë njerëzish. Unë jam i gatshëm në momentin që ata do dëshirojnë të largohen për të shkuar atje ku është destinacioni i caktuar. Në mesditë, presidenti i Republikës ishte në komunën e Dajqit ku përsëriti thirrjen për evakuimin e shpejtë të banorëve nga zona e përmbytjes. Duke marrë në konsiderat të gjitha parashikimet që vijnë nga sistemi meteorologjik, por edhe nga ajo çka thonë profesionistët, specialistët, duhet detyrimisht të bëhet evakuimi i banorëve nga shtëpijat. Është një gjë fare e përkohshme, gjithçka do shkojë në normalitet. Por kjo duhet bërë në mënyrë shumë të koordinuar, nuk ka vend për panik, ka vend për maturi dhe seriozitet. Ndërsa në mbledhjen e zhvilluar me strukturat e ushtrisë dhe pushtetit vendor të komunës së Dajqit, presidenti Topi kërkoi bashkëpunimin e të gjithë strukturave për të shpëtuar jetën e banorëve. Që sot është krijuar dhe komiteti i emergjencës. Dhe kuptohet që ka një bashkëveprim dhe do ketë një bashkëveprim intensiv të gjithë strukturave të shtetit. Pra, në situata tilla, vëmendja shumë fishohet. Shumë fishohet dhe është fokusuar pikërisht në këtë zonë. Këtu është situata akute. Situata akute e cila ka nevojë që të trajtohet me shumë realizëm. Gjërat nuk janë në dorë të fatit, tashi është në dorë të profesionistëve, të institucioneve dhe apeli më i rëndësishëm që unë dëshiroj të jap është ajo që ka të bëjë me jetën e njerëzve. Me gjithë apelin e përsëritur të autoriteteve shtetërore, banorët e zonave të përmbytura vazhdojnë të hezitojnë që të largohen. Situata nuk ka fort e mirë, po njerëzit edhe kanë më han materiale, kanë lëna, kanë kombinana. Ky vend është mësuar nuk kanë bakti, a kupton ajo? Edhe ata i çojnë me trupa, ai si zdan. Ai si zdan, a kanë edhe kodrat. Ka dhënë një orientim me çun rrenc, por edhe është shumë e vështirë për ne se dëshkojnë baza ushqimore, janë shumë probleme që e kanë vështirë me lëviz. Dajqi është i vije pak nalt, edhe kja është shpresa e Dajqit, se tona forcat që janë të punu këtu janë, e kanë aktivizu këtë vend. Edhe për këtë arsye, Dajqi ka nejtë. Në zonat e përmbytura në komunën e Dajqit ishin sot dhe deputet të Partisë Socialiste. Deputeti Ilir Beqa tha se njoftimet kontradiktore kanë që orientuar banorët e zonave të përmbytura. Situata vazhdon të jetë e rënduar, uji sigurisht që e bënd të pamundur një jetë normale, megjithatë nuk rrezikojmë ende jetë njerëzish. Banorët shprehen që ka edhe doza paniku të krijuara nga deklarata kontradiktore që vinë nga zyrtarët e qeverisë, ministri deklaron që situata është kontroll, kryeministri deklaron që jemi pra katastrofe. Ndërkohë shtabi i emergjencave civile në qarkun e Shkodrës po evidenton si zona të rrezikuara nga shkarkimet e hidrocentraleve të Kaskadës së Drinit, jo vetëm komunat e Dajqit dhe anës së Malit, por edhe komunat e Gurit të Zi, Vigmnelës dhe Hajmelit, si dhe dy lagje të qytetit të Shkodrës. Për zërin e Amerikës nga komuna e Dajqit të Bregut të Bunës, Pëllumsulo.